Ndërsa ndeshën në Gjorgji ne tregum komplet karakter tjetër loje, edhe ndryshimi i 2-3 lojtarëve bëri punën vet patjetër, Balliu ka gjatë funksionoi shumë mirë, ndihmoi skuadrën si në fazën mbrojtëse ashtu edhe në atë sulmuese, pra në lojën që ai ditë bëi edhe me skuadrën e vet në Spanjë. Gjithashtu edhe Tuci, paraqitja Tuci ishte goxha dinjitoze për mendimin tim. Por për mua do ishte duhet të përmirësohemi dhe duhet të kërkojmë më shumë nga vetja, sidomos për ato raste që na ipen për ta mbyllur ndeshjen më përpara, sidomos ato 20 minutat e fundit. Me ato raste që na u krijon, duhet i kishim shfrytzuar më mirë dhe ta kishim mbyllur ndeshjen më parë, mos e lënim deri në fund të dridheshim se mund na ndëshkonte kundërshtari me cilësitë që kishte, mund na ndëshkonte edhe në fund ndeshjes dhe do ngjeshte pastaj me i pik. Në këtë drejtim them që duhet përmirësohemi, pra duhet ta mbyllim ndeshjen kur na jepet mundësia. Në mbrojtje vendosëm shumë mirë, nuk i lam hapësirë kundërshtarit fare, edhe në fund lojës kur ato na majtën ato gjysmë fushën ton, pothuajse ishin zero mundësi të na shënonin dhe kjo ishte gjë më pozitive në këtë ndeshje.